Luizi del kundër produksionit Sherr me Arbanën, kjo që po bëni është e padrejt, unë s'jam budolla. Planet e Luizit për të dalë në nominim kok më kok vetëm me Oltën, me sa duket nuk ka shkuar ashtu si që i dëshironte. Banorve të shtëpisë Big Brother gjatë kësa jave kishin se detyrë të realizoni një sfid. Të ndarë të dy në grupe, ato kishin lidur me litar dhe grupi që do të rezistonte më shumë do të fitonte imunitet. Por Luizi doli kundër rregullave dhe hoqi ripin duke menduar se shkonte automatikisht në nominim. Nisur nga ky fakt, e nxiti dhe Oltën të ishte ripin e cila ja plotësoi dëshirën. Por mbrëmjen e djeshme Arbana i komunikoi se në nominim shkomi gjithë grupi Luizit dhe jo vetëm dyshja. Kjo nxiti debate me Luizin që kundërshtoi Arbanën duke thënë se në zarf nuk ishte e shkruar kjo pjesë. Sipas tij, vëllai i madh nuk i kishte informuar në lidhje me nominimin. Luizi e quajti të pa drejt këtë që ndodhi dhe ka patur një debat dhe me moderatorin Arbana Osmani.